Për policinë, këto ishin para të kapura shumë lehtë. Efektivët britanik sekuestruan 5 milion pound cash, sasia më e madhe që ka zbuluar ndonjëherë forca policore e Londrës. Zbulimi u bë fare rastësisht, pasi policët vunë re se një person që po dilte nga një banesë në Fulham, kishte ngarkuar disa çanta të mëdha e të rënda të cilat mezi po i çonte në bagazhin e makinës. Rezultoi që ato ishin të mbushura me para. Pikërisht fakti që Ruslan Shamsudinov po mundohej shumë që t'i fuste në mjet çantat në fjalë, tërhoqi vëmendjen e forcave të rendit. Kur policët u afruan dhe kërkuan të shohin se çfarë kishte aty, zbuluan tufat e parave. Një kërkim më pas në apartamentin e të ndaluarit nxori në dritë një skem të pastrimit të parave. 39.000 euro e 8.000 pound të tjera u gjetën më pas në shtëpinë e Shamsudinov. Në deklaratën zyrtare thuhet se 5 milion poundët e sekuestruar në Fulham ishin para që vinin nga bota e krimit. Shumica e tyre ishin fshehur poshtë një shtrati. Përveç të kapurit, edhe dy persona të tjerë janë ndaluar për këtë episod e po merren në pyetje nga policia.